Mirë, kemi ndjekur deklaratat para prage të zotit Basha dhe zotit Bardhi mbas vendimit të gjykatës apelit për sa i përket vulës. Ajo tashmë është tek jashtëquajtur i gjatë kësaj periudhe rithemelimi apo tek zoti Berisha, i cili nga dita e djeshme është kryetar zyrtar i Partisë Demokratike. Për diskutuar për gjitha zhvillimet e këtij 24-oshi, kam kënaqësinë të kem në studio zotin Luan Baçi, deputet i Partisë Demokratike. Zoti Baçi, faleminderit që erdhe. Faleminderit juve për ftesën dhe për herë të parë drejtoheni deputeti Partisë Demokratike dhe jo i grupit të rithemelimit, Partia Zyrtare, Partia e Vulës, të paktën edhe mediat, analistët i shpëtuam nga kjo situatë e sikletshme në thonjza, pasi disa e kishin dhe me qef dhe me dëshirë, megjithse akoma mundohen të gjejnë ndonjë artific ose të shtyjen disa nga këta ish drejtues Partisë Demokratike që të vazhdojnë akoma këtë lojnë e pis do ta quaja për të bërë diversion të radhë dhe demokratëve. Dhe kemi edhe ne pak të vështirë në faktën i që të ambientojemi. Unë mendoj se do të keni shumë të lehtë për arsye se fokusi ynë duhet jetë, ashtu si dhe i opozitës edhe i medjave, në luftën kundër korrupsionit qeveritar, në luftën kundër krimit të organizuar, në luftën kundër vjedhjeve të shumta të kësaj qeverie dhe jo tek shernaja brenda Partisë Demokratike, një sherr i iniciuar, një sherr i stimuluar nga majoranca. Ka qenë artificial sherri brenda Partisë Demokratike.